Kryeministri i ardhshëm i Shqipërisë Edi Rama është krahasuar nga mediat italiane me kryebashkiakun e Firenzës Matteo Renzi. Në një artikull të saj, Gazeta Il Giornale ka bërë një rezume të situatës politike në vend pas zgjedhjeve parlamentare të 23 qershorit, si dhe një bilanc lidhur me ndryshimet që ka pësuar vendi ynë në këto dy dekadat e fundit. Ka kaluar më shumë se një muaj nga zgjedhjet parlamentare në Shqipëri, të cilat nxorën fitues koalicionin e majt, udhëhequr nga një ish kryebashkiak, ndërsa kryeministri në ikje Sali Berisha udhëheq si historik e Partisë së Qendrës së Djathtë, këm ngul për një rinumërim të fletëve të votimit, duke kërcënuar për të mos njohur rezultatet e zgjedhjeve dhe të maxhrancës së re, e nis artikulli nga Gazeta Italiane Il Giornale. Në vijim artikulli flet edhe për rinovimin e Partisë Demokratike pas 8 vitesh në pushtet, shkaktuar nga fitorja e Edi Ramës. Sipas medias italiane, koalicioni i Ramës me 84 mandate të fituara duhet gjithashtu të falenderojë Televizion Socialiste për Integrim të Ilir Metës, i cili katërfishoi mandatet e marra në vitin 2009. Edi Rama është shprehur se mandati i tij si kryeministër do të karakterizohet nga dëshira për ta çuar Shqipërinë drejt Evropës, si dhe do të luftojë për ta nxjerrë vendin nga kriza e thellë në të cilën ndodhet, thuhet në artikullin kushtuar fitores së kreut të së majtës shqiptare. Ndërkohë, sipas gazetës italiane, përgjigja vjen nga Sali Berisha, i cili akuzon Edi Ramën se ka përdorur njoftime për investimet huaja vetëm si slogane zgjedhore. Më tej artikulli fokusohet në çështjet e biznesit si hidrocentralet elektrike dhe puset e naftës, ku supermarketi italian mund të marrin pjesë. Kryeministri në pritje Edi Rama është takuar në maj të këtij viti me kryebashkiakun e Firenzës Matteo Renzi, ku kanë folur për bashkëpunim të ngushtë mes dy partive të majta.